Një 23 vjeçares gjetur i vrarë në Memalia i paraditën e të Entes vetëm pak kohë pasi kishte denoncuar në polici kultivimin e drogës në zonën ku jetonte. Viktima sipas burimeve të policisë është shtetasi Alket Muhaj nga fshati Rabie. Ai është gjetur pa jetë në tokat e tij, ndërkohë që sipas verifikimeve të para ka marrë të paktën 2 plumba në kokë dhe në trup. Burimet thonë se ai është qelluar me armë Kalashnikovi nga një distancë e largët, megjithatë nuk përjashtohet mundësia që të jetë përdorur edhe armë sniper. Vrasja dyshohet se ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së Entes, por është zbuluar nga familjarët gjatë pasdites. Ditët e fundit, viktima kishte informuar strukturat qendrore në Tiranë në lidhje me parcelat e kultivuara me kanabis, pasi nuk gjente më mbështetje te policia lokale e Tepelenës. Burime pranë grupit hetimor thanë për Ora News se disa kohë më parë viktima ka informuar shërbimin e çështjeve të brendshme të ankesave të Tiranës lidhur me disa parcela me hashash në zonën e Memalijaj. Pas kësaj, SHÇBA e Tiranës më 4 shtator ka informuar policinë lokale për të ndërhyrë në vendin e sinjalizuar për kultivimin e drogës. Më datë 6 shtator, me urdhër nga Tirana, policia lokale ka ndërhyrë në fshatin Glav dhe ka zgjesuar 8 parcela me lëndë narkotike me rreth 4800 bim duke vënë në pranga 2 persona. Pa kor pas zgjesimit të drogës, denoncuesi Alket Muhaj është gjetur i vrarë në tokat e tij. Policia ka dhënë vetëm një njoftim të shkurtër në lidhje me ngjarjen pa shpjeguar nëse 43 vjeçari ishte marrë në mbrojtje nga forcat e rendit pas denoncimit që kishte bërë. Alket Muhaj rezulton person me precedent penal i dënuar më parë me burg, ndaj hakmarrja është një tjetër pistë në të cilën po zhvillohen hetimet krahas asaj të konflikteve për çështje pronësie.